Numra akrobacie, numra me kafshët, skeqe humori, lojrat e klonëve, ushtrime me litar, topa dhe disqe, të gjitha aktori sjellin atmosferën festive dhe mbledhin sërish fëmijët në sezonin e ri të cirkut të Tiranës, i cili tashmë është ndërruar në cirkun kombëtar. Udhëheqësi artistik Fatos Roshi tregon më tepër për çeljen e sezonit të ri në cirkun e Tiranës dhe shfaqjen që aktualisht do të vazhdojë të jepet gjatë paradites në fundjavë. Shfaqjet e para të sezonit të ri artistik që zhvillon cirku. Mendojmë që programi ndërtuar me këtë rast është program i larmishëm, ku përfshihen të gjithë zhanret e cirkut, dhe me këtë rast presim mirëseardhjen edhe spektatorëve. Mendojmë që gjithë sezonin të vazhdojmë me këtë shfaqje dhe në fund të vitit, pra në rastin e vitit të ri, të ndërtojmë një shfaqje kolazh me të gjithë numrat më të mirë të arritur ndër vite. Përveç performancave në kryeqytet, Roshi tregon ambicjet e cirkut për të udhëtuar gjatë vitit edhe në rrethet kryesore dhe për të sjellë gjallëri tek fëmijët të rritur me numrat special dhe shumë llojshmërinë e argëtimit skenik që ofron. Së shpejti kalon në varësi të Ministrisë Kulturës, Rinisë dhe Sportit, pra i jepet karakter kombëtar, gjë e cila e bën që puna jonë të përqendrohet akoma më shumë në ngritjen e nivelit të shfaqjeve dhe të aktiviteteve sa më të shumta jashtë territorit të kësaj çadre. Ideja është që çadra të fillojë të lëvizë nëpër qytete si dikur, që kjo vlerë veçantë artit shqiptar të suportohet nga të gjitha masat dhe mbar Republikën. Në dhjetor pritet që cirku i Metropolit të ketë si premier një kolazh numrash, mes të cilave më të mirat e realizuara ndër vite, për të krijuar kështu një atmosferë sa më festive për fëmijët shqiptare të huaj, që do të duan të argëtohen, duke hyrë në çadrën e çudive. Shfaqja më e fundit e cirkut ishte përpolitje në mjegull, një përzgjedhje artistike e numra akrobatik dhe elementeve të tjerë përbërës tepër të rëndësishëm, të konceptuar nga mjeshtri Fatos Roshi dhe të shoqëruar nga orkestra e cirkut të Metropolit në drejtimin e Leonard Topit. Duket se këtë fundjavë njerëzit nuk e mbushnin çadrën e cirkut, por sipas Roshit është vetëm fillimi dhe nuk ka asgjë për të shqetësuar pasi publiku i cirkut është i përhershëm.